Pas akuzave që mori nga Partitë Opozitare Shqiptare në lidhje me reagimin e tij ndaj emërtimit të rrugës në Xhair, membrin e Patriotit Shqiptar Adem Demaci, presidenti i Maqedonisë së Veriut Stevo Pendarovski thotë se nuk është albanofob. Në një intervistë për Sitel, Pendarovski thotë se ka raporte të mira me Albin Kurtin dhe se vizita e tij nuk ka qenë problematik në vete. Por si pas ti, emërtimi rrugës 2 vite pasi që është marrë vendimi, tani është vetëm për poen politik. I tije koji to ako napišeli i izgovorile zna da ne su malo vanofob. to je jasno. Gledajte zašto stanovaše zbor. Se znam dolgi godini i su Kasami, i su Afrim Gaši, i su Izet Međiti i tako na tome. Da ne govorimo i drugi od albanski od spektar. Edhe ata që shkruajtën atë din se nuk jam albanofob. Gjatë kohë njemi me Afrim Gashin, Bilal Kasamin dhe Izet Mexhitin dhe të mos flas për pjesën tjetër të spektrit politik. Edhe me kryeministrin Kurti kam raporte mjaft të mira. Me të jam takuar në shumë konferenca dhe mund të them se ai ka mendim të mirë për mua. Vizita e Kurtit nuk ishte problematike në vete. Gjatë vizitës së tij në paraqitjen publike të tij në Tetovë dhe Çair, nuk mund të shoh asnjë fjali ku ai ofendon Maqedoninë apo popullin Maqedonas. Reagimi ishte ndaj një kuqirëve të ti të cilit në përmjet ikonografive të tilo u përpoqen që të profilizohen para elektoratit të ti. Sa i përket deklaratave të djeshme të deputetëve shqiptar para parlamentit, të cilat thanë se nëse komuniteti Maqedonas vazhdon të bëj pengesa, komunat shqiptare në Maqedoninë e Veriut do të fillojnë vetë rrugëtimin për në bashkimin Europian, Pendarovski quajti folklor politik. To se izjavi od tipot na politički folklor sa koji se obiduvaš da gi zaseliš tvojte nacionalistički ili nacionalni referenci pre tvoj pretpostavljeni elektorat. Këto janë deklarata që bien në folklor politik që mund të shpalosin referencat e tyre nacionaliste para elektoratit. Ata nuk mund të kenë asnjë peshë politike dhe më dhash zoti të implementohen. Pendarovski tha se nëse Maqedonia e Veriut vonohet me ndryshimet kushtetuese, Shqipëria mund të ndahet nga Maqedonia dhe të vazhdojë vetme në rrugën drejt antarësimit në Bashkimin Evropian.